Ngjarje e rëndë në Greqi, 5 shqiptarët gatmojnë një vajzë në lokal dhe më pas e dhunojnë për vdekje të dashurin. Një ngjarje e rëndë ka ndodhur ditën e sotme në një lokal në Athinë të Greqisë. Një 42 vjeçar grek ka qenë në një lokal me të dashurën e tij dhe ndërsa është larguar për të shkuar në tualet, 5 shqiptarët janë afruar asaj dhe e kanë gatmuar. Pasi është kthyer nga tualeti 42 vjeçari, ka debatuar me shqiptarët, por sherri ka degraduar. Ata e kanë nxjerrë jashtë lokalit 42 vjeçarin dhe e kanë mbuluar në gjak. Më pas është transportuar për në spital, por ka humbur jetën rrugës.